Pas vendimit të Ministrisë Mbrojtjes dhe Armatës e Republikës së Maqedonisë së Veriut që t'i dhurojnë disa tankë Ukrainës, i menjëhershëm ishte reagimi i MPS ruse. Rusia konsideron se është gabimi i madh i autoriteteve të Maqedonisë së Veriut që t'i dhurojnë tanke të 72 Ukrainës, u shpreh zëvendësja e Ministrisë së Jashtme të Rusisë Maria Zaharova. Edhe pse bëhet fjalë për pajisje të vjetërsuara me këtë donacion, Zaharova thotë se po jepet mbështetje për vazhdimin e aktiviteteve kriminale të regjimit në Kiev. Për kunder faktit se, si pas autoriteteve të Macedonisë e Veriut, bëtë fjalë për një donacion të patë dëmshëm të pajisjeve të vjetruara, faktin bejtët se shkupi besnik i Natos është i përqirë në dërgimin e armëve në Ukrajin, duke kontribuar kështu në vazhdimin e aktivitetit kriminal të regjimit në Kiev kunder populatës civile në Donbass. Njerëzit që shpallin demokracin, lirin dhe të drejta të njeriut, duhet ta adin këta. E gjithë kjo që në përkecim të mëtejshëm të situatës, ne besojmë se kjo është një gabimi i madhiu i qësë Macedonisë të Veriut. Ministria jashtë me dhajo e mbrojqës dollën me qëndrim të përbashkët, Republika e Manqërnisë Veriut Veriu të shtetë sovrani cili vendimet i merë në mënyrë të pavarur, duku njësur nga parimet e respektimit të së drejtës ndërkomtare, karta e okobës, parimet dhe angazhimet o së bëhes për mbrojqën e arkitekturës evropiane të siguris dhe stabilitetit global, thuhet në kumtesë. Maqedonia e Veriut që në fillim e dënoi ndërhyrjen ushqarake në, në Ukrainë dhe qëndroi në mbështetje të integritetit territorial, sovranitetit dhe pavarësisë së Ukrainës, e para se gjithasht në mbështetje të paqes, të të drejtave të njeriut dhe rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Në fakt deri më tani Qeveria Republikës e Republikës së Maqedonisë së Veriut solli disa vendime për ndihmë ushqarako teknike, me të cilat i ndihmoi Ukrainës në mbrojtjen e integritetit të saj territorial, i cili është i rrezikuar nga ndërhyrja ushqarake. Republika e Macedonisë së Veriut si antare aliancës më të fuqish më politike e nato në mënyrë të vendosur që ndronë pas pozicionit dhe vendosë mërisë aliancës që të jetë garantuese e paches dhe sigurisë të vendeve të saj antare dhe që tim broj vlerat, lirin dhe sigurin e brezave të tanishëm dhe të arshëm, shtojnë nga këto dy dikastere. Në bast analizave të bëra, rekomandimeve dhe planeve të miratuara për pajisim të armatës vendit, gjatë periudhës vion do të bëhet transformim gjegjësish për e batalionit të tankeve dhe në armat do të filloj procesi vendosjes së kapaciteteve bashkore anti-blinduara.